Bruxelli hodhi poshtë një propozim nga qeveria kineze që automjetet elektrike të importuara të prodhuara në Kinë të shiten me një çmim minimal prej 30.000 euro, një lëvizje që Pekin në shpresonte si do të shmangte vendosjen e tarifave të Bashkimit Evropian muajin e ardhshëm. Komisioni Evropian tha se kishte hedhur poshtë ofertat e çmimit minimal nga prodhuesit e EV në Kinë një muaj më parë si pjesë e një hetimi kundër subvencioneve që ka futur Pekinin dhe Bashkimin Evropian në mosmarrveshjen e tyre më të madhe tregtare të dekadës. Detaje specifike të kompromiseve që ofrohen në negociatat mes të dyja palëve nuk janë raportuar më parë. Makinat elektrike kushtojnë mesatarisht më pak se gjysma e kostos në Kinë, sesa në Evropë dhe Shtetet e Bashkuara, sipas shifrave të vitit 2023 nga firma të dhënave Yato Dynamics. Prodhuesit e makinave të vendit profitojnë nga një sër avantazhesh në kosto, nga aksesi lokal në lëndët e para dhe bateritë deri te subvencionet nga Pekini. Çmimi mesatar me pakisje një makine elektrike me bateri në Kinë ishte rreth 32.000 euro në gjysmën e parë të 2023. Në të kundërt, çmimi mesatar me pakicë një makine elektrike me bateri në Evropë ishte 66.000 euro sipas dhënave të Yato. Pjesa më e madhe e modeleve më të lira në zhvillim nuk do të dalin në treg para vitit 2025 me Volkswagen, që synon një automjet 20.000 euro në 2027. Duke refuzuar propozimin kinez, Brukseli tha në atë kohë se nuk kishte të bënte vetëm me çmimet që prodhuesit e makinave vendosin, por edhe me subvencionet që ata morën për prodhimin e tyre.